Kishit menduar ndonjëherë që në brendin e një hapësire, si ajo që të ofron Galeria e Artit të Tiranës, të gjeni të ekspozuara disa prej punëve të emrave më në zë të piktorëve tradicional shqiptar, nga Guri Madhi, tek Salishiaku, Shaban Hysa, Elec Shkreli, tek Buron Kaceli, Robert Përmeti e një sër emrash të tjerë në një ekspozit të përbashkët. Neve përcjellim një mesazh që arti që reziston, qëndron, zhvillohet, pasurohet vetëm duke u mbështetur brezi mbi supet e brezit tjetër. Përzgjedhja e punëve të ekspozuara duket se nuk ka qenë fort e lehtë, kur fjala është për artist me një kontribut të vyer. Temë delikate kjo. E kam thënë diku tjetër, ne jemi shqiptar, ne mërzitemi kur na shajnë, gëzohemi kur na bëjnë kompliment, na mbetet ati kur një fjalë nuk shkon atje. Edhe ne këtu, jo ne, po në të gjitha ekspozitat edhe ne nuk i shpëtojmë do saj. Kjo ekspozit nuk do të jetë e fundit për Galerinë e Artit të Tiranës, që megjithëse në vitin e saj të parë të lindjes, është kthyer në një ndër hapësirat më dinamike të artit në kryeqytet. Sigurisht ne ky bashkëpunim i parë me këtë grupim artistësh, më vonë do kemi një grupim tjetër që janë më modern, që nuk janë realist, që është ekspozita muri, mbas mbylljes së saj fillon muri. Dhe pastaj kemi edhe një aktivitet tjetër që do mendohet që do jetë shumë dinamike, shumë e gjallë, që është për artistët e ri dhe besoj që e mbyllim si parin e këtij viti. Them që jo si drejtor, po si edhe si artist, them që ne kemi bërë më të mirën në këtë galeri. Ekspozita Tradita do të qëndrojë e hapur deri më 12 dhjetor, me dëshirën që të udhëtojë edhe në hapësira të tjera, brenda dhe jashtë vendit.